Përveç 10%-it të rritjes pagës, do të rrisim 20% pagë, 25% pagën për ata që punojnë në reanimacion apo në urgjencë. Dhe për këtë arsye ne do të dyfishojmë pagën e shërbimit rojes. S'mund të jetë shërbimi rojes si turni i tretë në kohën e komunizmit. Je detyruar të shkosh në turn të tretë, të pret torno aty, edhe vazhdo torno detajet se do bëjmë traktorin e parë të marrës shqiptare. Do t'japim 100.000 lek, dhe kjo është, kjo që thashë tani, i takon buxhetit vitrashëm, ndërsa kjo që po them tani është në fuqi mbas pak ditësh pas mërimit të paga, 100.000 lek në ditë. Në ditë, për çdo mjek që sutës, që shkon në një spital rajonal për të bërë një konsult apo për bërë shërbim. Dhe po ashtu, 50.000 lek në ditë mjekve të spitaleve rajonale që shkojnë në bashkinë.